Paketat e duanit pritet të shtrejnëtohen me 5 lek vitin e ardhshëm. Në ndryshimet në ligjin për taksat kombëtare që pritet të miratohet nga qeveria, parashikohet një rritje graduale e akcizës me 5 lek për paket në vit për 5 vitet e ardhshme për një total që shkon në 25 lek për paket. Po ashtu në paketën fiskale të qeverisë, planifikohet të vendoset një taksë për qumshtin pluhur të importit. Propozimi është që taksa të jetë 100 lek për kilogram. Sipas Ministrisë së Financave, mesatarisht Shqipëria importon 1000 ton qumësht pluhur në vit. Ndërkohë, Ministria e Financave propozon heqjen e lehtësirave fiskale për naftën e përdorur për jatet. Kështu, për karburantet për këto mjete lundrimi, do t'i nështrohen një takse prej 65 lekësh për liter, por gjithsesi këto furnizime do të jenë të përjashtuara nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Paketa fiskale e qeverisë ndryshon po ashtu vendosjen e akcizës për gazin 6 lekë për liter, pavarësisht destinacionit për ngrohje, gatim apo automjete. Ndryshimi tjetër është në tatimin mbi të ardhurat personale, ku pagat deri në 40.000 lekë janë përjashtuar nga taksat.